Radhët e gjata të qytetarve në oborrin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike ngjajnë me ato të ditëve të para të pandemisë në Kosovë. Situata epidemiologike në vend është kthyer në shqetësim serios për qytetarët, të cilët që në orët e hershme të mëngjesit ia kanë msyr tendës ku bëhet testimi për COVID-19. Unë kom qenë testume, kom dalë me COVID, kom pas ethe, temperaturë, kokdhëmbje, edhe dërmitje, dhëmbje trupi. Jam i vaksinuar, nuk kam simptoma, kom pru djalin për shkak se një shoqet i ka dalë pozitiv, edhe me bëhë testin. Kam disa simptomat vogla, më thonë me fytin, hun, kokdhëmbje, edhe thash të bëj një test, të këqyria është për shkak COVID-it, apo është një grep i zakonshëm. Vetëm brenda një jave janë bërë mbi 42.000 testime, ku pozitiv me koronavirus kanë rezultuar mbi 4.000 qytetar. Ndërkaq, në 24 orët e fundit janë regjistruar 720 raste pozitive dhe si pasojë COVID-19 ka vdekur një person. Por përveç rasteve dhe testimeve ka bërë që të rritet edhe numri pacientëve të hospitalizuar. Bazuar në raportet nga klinikat COVID-19 në ÇKUK dhe spitalet e përgjithshme, në trajtim mjekësor janë 81 pacient nga COVID-19. Me oksigenoterapi janë 42 pacient, kurse në mjekim intensiv të klinikës infektive është një pacient.